Në këto momente do të lidhemi edhe me gazetarin Besi Baraktari, si li ndodhet pranë drejtorisë vendore të policisë së Tiranës. Apo jo, Besi? Ke marrë informacione, Besi, se çfarë po ndodh në ambientet e brendshme? Çfarë procedure po ndiqet ndaj zotit Meta aktualisht dhe ku pritet ta kalojë natën ai sonte? Pa njëla me njëherë pas ndalimit e ti në vëndin e quajtur pranë kthesës së Kamzës, zoti Meta është sjell pranë drejtorisë vendore të policisë së kryeqytetit, aty ku po qëndron prej disa momentesh dhe tashmë janë duke u kryer të gjithë procedurat, ashtu si për të gjithë personat ndaj të cileve ka një masë sigurie arrest në burg, por edhe masat e tjera le të themi procedura që duhet të kryen nga ana e policisë. Zoti Meta ka mbritur i shoqëruar nga forcat e Byrës Kombëtare të Hetimit, ka ata të fundit kanë qenë që kanë bërë edhe ndalimin, mirë po në këtë operacion janë asistuar sigurisht edhe nga ana e forcave të policisë. Ka patur një grup të pakët të personave të cilët janë informuar në radhët e uniformave blu për ndalimin e zotit Meta, ka patur një rol mbështetës dhe jo ekzekutues nga ana e policisë, të paktën deri në këtë moment e kështu thuhet për sa i përket ekzekutimit të masës së sigurisë. Dhe menjëherë kanë qenë oficerët e Byrës Kombëtare të Hetimit, të cilët i kanë vënë pranga zotit Meta dhe më pas është bërë edhe dërgimi këtu pranë drejtorisë vendore të policisë së kryeqytetit. Tashmë janë duke u kryer të gjitha procedurat ligjore, pra është njoftimi i zotit Meta lidhur me akuzat që janë ndaj tij, po bëhet njohja me masën e sigurisë ndaj tij, po ashtu do t'i merren të gjitha të dhënat e tjera të tij, generalitete, por edhe të dhëna në funksion të gjithë veprimeve procedurale. Zoti Meta pritet që të qëndrojë edhe për disa minuta në ambientet e drejtorisë vendore të policisë së kryeqytetit, ku ashtë pasi të përfundoj me të gjithë procedurat ligjore, më pas do të bëhet edhe dërgimi pranë ambienteve të bloku të sigurisë që ndodhet në rrugën Mine Peza apo në afërsi të komisariatit numër 3. Është ky pikërisht vendi ku zoti Meta do të kalojë mbrëmjen natën sonte dhe po ashtu do të qëndrojë deri në momentin që do të dalë përpara gjykatës së posaçme për të njohur me masën e sigurisë, një masë sigurie që është vendosur në ndaj tij në mungesë. Të paktën deri më tani janë konfirmuar zyrtarisht, ashtu siç janë konfirmuar edhe nga kolegja Glidona Daci, bëhet fjalë për dy urdhër arreste, mirë po nga ana e policisë nuk bëhen të ditura më te lidhur me urdhër ndalime të tjera, pasi është një hetim mjaft diskret nga ana e prokurorisë posaçme, po ashtu edhe sa i përket policisë së shtetit. E qartë, Besi, faleminderit. Glidona ka informuar.